Zonja e zotrin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në minutat në vazhdim me ju do t'jem unë Bashkim Vishaj. Në pjesën e parë të Imazhit do të flasim për ngjarjen që na ka tronditur të gjithëve si shoqëri. Bëhet fjalë për rastin e të Miturës nga Drenasi, e cila deri më tash raportohet se është dhunuar, shantazhuar, ka interpretime të ndryshme. Janë të ndaluar nga policia e Kosovës mësuesi i saj që dyshohet se ka abuzuar seksualisht me të dhe polici hetues, i cili është ende në gjykatore dhe pritet të merret një vendim për të nëse do të jetë në paraburgim apo si do të jetë fati i tij. Do ta analizojmë këtë çështje me 3 zonja të ftuara në studio. Në anën time të majt është zonja Sibel Halimi, sociologe. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Dhe zonja Adelina Berisha nga Rjeti i Grave të Kosovës. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Kurse në krahun tim të djathtë është Flutra Kusari, juriste të drejtës së medias. Mirë se erdhe. Ju kam thuar edhe juve, zonja Kusari, sepse ka një debat tjetër përveç kësaj çfarë ndodhi se si raportuan mediat, nëse me të vërtet ishte e drejtë ajo se si në një farë formë u bë dhe identifikimi i familjeve në këtë rast, po do të nisi debatin me ju, zonja Halimi, si e keni parë gjithë këtë çfarë ndodhi dje dhe sot në Kosovë. Natyrisht shpesh pritet që rastet e tilla të shihen si të izoluara, po në fakt duke pas parasysh mentalitetin e shoqërisë kosovare se si është duke funksionuar, duke pasur parasysh në mënyrë sistematike reagimin e organizatave të grave lidhur me rritjen e vetëdijës së shoqërisë sa i përket ngacmimeve seksuale, duke pasur parasysh edhe numrin e rasteve tepër të mëdha të cilat neve gjatë gjithë kohës na shpërfaqen vetëm nëpërmjet mediave, nuk është për të çuditur, sepse sot gjatë gjithë kohës, domethënë, institucionet e kanë treguar brishësinë e vet në trajtimin e shumë e natyrës së tillë të fenomeneve. Prandaj nuk është e rastishme që gjatë gjithë kohës ne që merremi me studime gjinore kemi kërkuar që perspektiva gjinore të jetë pjesë përbërëse të gjitha institucioneve të Kosovës, pikërisht për faktin që rastet e tilla të mos ndodhin edhe të parandalohen, po fatkeqësisht që edhe përkundër angazhimit tepër të madh dhe aktiv edhe të medias edhe të shoqërisë civile, prapë ne sot ballafaqohemi me raste të tilla, të cilat mund të jenë të dukshme për opinionin, të identifikuara për opinionin, për çfarëdo arsye që vjen, domethënë rasti deri tek mediat, por kemi edhe shumë raste të tjera të cilat për arsye të ndryshme, për shkak të faktorëve të ndryshëm, vajzat thjesht nuk e gjejnë kurajën për të raportuar. Nëse nisemi prej çështjes se si ka ardhur problemi deri këtu, domethënë ndodh pikërisht në shkollën e Drenasit, e cila duket që të jetë jashtëzakonisht tragjike në momentin kur ne konsiderojmë që shkolla duhet të jetë një mbrojtës edhe një zhvillues i mendimit kritik edhe përgatitjes së vajzave për jetën në kuptimin që ato të jenë të mbrojtura, atëherë neve na del e kundërta, domethënë vajzat gjatë gjithë kohës kemi pasur rastin edhe nga ulëmtimet të cilat janë realizuar që pothuajse shkollat janë bërë burim i këtyre ngacmimeve seksuale, të cilat në një formë apo tjetër nuk dinë se ku të adresohen për shkak një koalicioni apo marrëveshje të heshtur të mësimdhënësve dhe stafit të shkollave. Kjo kemi parë rastin që gjatë gjithë kohës ato po shpërfaqen. Në anën tjetër mungon një mbikëqyrje rigoroze e shkollave sa i përket kësaj çështje. Ne kemi pasur dhe shohim rastet që ka psikolog në shkolla, po në një formë apo tjetër edhe psikologët janë pjesë përbërëse të establishmentit të shkollave dhe shpeshherë ata psikologët nuk janë në gjendje për të trajtuar këto raste. Dhe mendoj që pastaj ky rast kur paraqitet në polici dhe ndodh edhe më e keqja, domethënë kjo tregon që ne pothuajse të gjitha hallkat institucionale që pritet që të ofrojnë siguri dhe mbrojtje fëmijëve, sidomos vajzave në këtë rast, domethënë tregon një profesionalizëm, madje pothuajse nëse analizojmë dy komponentet apo dy hallkat kryesore të shtetit janë në dy këmbë të shkelin ligjin dhe janë domethënë abuzues ndaj vajzave. Atëherë çfarë po presim? Po. Sepse një rast pak më specifik se rastet deri tashme që kemi dëgjuar, sepse ka shkuar për të denoncuar rastin në polici, ndërkohë ka psuar më keq në polici se sa në shkollë. Kjo duket goxha e trishtueshme.
Është e trishtueshme fakti që do të thotë polici, zyrtari, mësimdhënësi e kanë keq përdorur pozitën zyrtare dhe e kanë bërë abuzimin, përdhunimin, nuk mëna me thënë ngacmim, se është shumë e ulët ngacmimi, ata e kanë dhunu këtë vajzë, të jemi të sakt në veprën penale që kanë ndodhur në këtë rast dhe të shpresojmë që edhe dënimi do të jetë karshi kësaj vepre. Mirë po, si rjeti grave na që nga viti 2006 kemi bëu luftime ndryshme për performancën e institucioneve karshi trajtimit dhunës me bazë gjinore dhe që atëherë një gjithmonë kemi thënë se shumica institucioneve, përfaqësuesve të institucioneve kanë tendencë ta fajsojnë viktimën. Dhe nëse këto rekomandimet tona, vërejtjet tona ishin marrë për bazë qysh nga periudat e mëhershme kur ne kemi filluar të hulumtojmë dhe ta ngrisim zërin për këto çështje, dhe institucionet i merrnin këto rekomandime pak më seriozisht, ndoshta do të minimizohej ky element i fajsimit të viktimave, i vërjes në dyshim të çdo deklarate që vjen nga gratë dhe vajzat kur ato e raportojnë dhunën, qoftë edhe dhunë në familje apo ndonjë formë dhunës seksuale që mundet me ndodhë jashtë ambienteve të familjes, po nuk mujna me thonë që kjo është një rast unik, specifik, ku institucioni nuk e ka trajtuar rastin siç duhet. Do të thotë, sa i përket raportimeve të grave, kur gratë raportojnë dhunën, fatkeqësi është shumë e madhe nëse i shikoni edhe kronologjikisht, edhe ju si media raste që i keni raportu, keni me pa që ndoshta kam ju rikujtu që gjithmonë institucionet kanë qenë ato që kanë dështuar me e ndihmu një viktim të dhunës, çfarë do lloj dhune qoftë ajo. E kemi rastin vjet kur në Gjakov gruaja e ka raportuar disa herë kërcënimin, dhunën dhe në fund është vrarë ajo dhe është vrarë fëmiu. Mirë, para se t'jap fjalën fluturës, ku mbështetni faktin që thoni që ajo është e dhunuar? Faktin që ajo është e dhunuar, e mbështesim në deklaratat e shumta të cilat i kemi pa që ju si media na sigurut, e mbështesim në komunikimin e vajzës me zyrtarin, të cilat kemë publike, ku ai i kërkonte ta realizoj abortimin. Dejtë abortimi pa përdhunim nuk vjen, do të dejtë shtatzania nuk vjen vetëm nëpërmjet ngacmimit, po vjen nëpërmjet përdhunimit, se nuk mujna me qujtë as marrëdhënie seksuale me minimizu dhe me lehtësu këtë vepër, se ajo ka qenë dhunim. Flutura, e pash sot një reagim tuaj që e keni bërë në Facebook, një farforme keni kritikuar mediat, keni lavdruar, por dhe keni kërkuar që të kenë kujdes me atë çfarë po raportojnë, sepse po i dëmtojnë, po bëjnë keq kur po në mënyrë tërthort po zbulojnë identitetin e familjeve. Në vërtet kështu ndodhi në gjithë këtë ngjarje? Në këtë rast dhe në shumicën e rasteve që raportojnë media, jo më interesuar me pa sidomos aspektin ligjor për shkak të profesionit. Ky rast, i cili përfshin krime seksuale dhe jo vetëm, fillimisht është bërë shumë mirë që është raportuar në media dhe fal mediave ne sot jemi të informuar. Për këtë arsye mediat meritojnë lëvdata dhe falënderime të jashtëzakonshme sepse ndikimi ka qenë aq i madh sa që sot kemi organizuar një protestë përballë policisë ashtu siç është raportuar dhe ky është një ndikim i drejt për drejt i mediave. Po njëkohësisht duke raportu për këtë rast, se shpesh herë për arsye të ndryshme, qoftë ngutëtisë, ndoshta mosnjohërisë, legislacionet e tjera, ndodhin edhe shkelje të ndryshme etike dhe ligjore. Në rastin konkret, një prej shkeljeve më të mëdha që ka ndodhur është identifikimi jo i drejt për drejt i viktimës. Të gjitha mediat, edhe mediat audiovizuale, të cilat rregullohen nga Komisioni i Pavarur për Media dhe mediat online dhe të shtypura, të cilat rregullohen nga Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës, janë të obliguara që ta zbatojnë kodin etik. Janë 2 kode etike të veçanta që rregullojnë punën e tyre dhe secili gazetar ka obligim ligjor që të çfarë nuk është bërë në rregull në këtë rast. Dhe tash të gjitha këto 2 kode i obligojnë gazetarët që në rastet kur raportohet për viktima në asnjë mënyrë të mos identifikohen. Dhe tash këtu duhet pak me fol për nocionin e identifikimit. Fillimisht me identifikim nënkuptojmë identifikimin në rrethin ku viktima jeton. Nuk është e rëndësishme nëse flutura e një viktimën ose bashkimi e tjera, sepse na nuk i njohim ata persona dhe kemi zero ndikim në jetën e tyre. Çka është me rëndësi është nëse familjarët e vet, kushërinjët, shoqet në shkollë e tjera e identifikojnë këtë person si viktim. Pse dhe media duhet të sigurohen që rrethi i saj të mos e kuptojë që është fjala për këto. Tash, a mirët vesh në atë rreth, me siguri disa persona kanë me marrë vesh pavarësisht raportimit media. Mirë po shkolla e identifikimit ndikon që tashmë në atë fshat, në atë komunë, në atë shkollë ta din krejt për këtë viktim. Kjo ndikon që ajo
ajo kur kryet ky rast, po edhe tash, përveç që i ka traumat të cilat është raportuar që i ka pësu, ajo do t'jetë gjithmonë e stigmatizuar, do t'a ketë shumë të vështirë ta ndërtoj jetën e saj në të ardhmen, për shkak se do të identifikohet si viktim e krimit seksual, gjë që jo vetëm shoqërinë tonë, po edhe shoqërinë më moderne është shumë problematike, sidomos stigmatizuar do të jenë edhe familjet e dy personave që dy shoqë. Edhe familjet, edhe vëllezërit, motrat e këtyre, sepse edhe ndoshta edhe familjarët edhe më të largët, për shkak se krejt do t'i si pikë referente do të jetë ky person. Dhe në këtë kontekst, mediat për fat keq duke bërë mirë ose duke munduar të bëjnë mirë që të na informojnë për këtë rast, kanë ndikuar negativisht duke identifikuar viktimin. Veç me shtu një shembull, çysh ka ndodhur ky identifikim, në shumicën e mediave patëm raste kur gazetarët ose gazetarët raportonin përpara shkollës së viktimës. Në një shkollë me 100-200.000 nxënës është shumë lehtë me identifiku personin e fjalës, kështu që dëmi që është bërë është i pariparueshëm edhe kemi shkelje të shumë drejtave të viktimeve, sidomos shkelje drejtës së privatësisë. Duke qenë kështu siç e tha Flutra që është bërë identifikimi në formë të tërthorë të viktimës, por edhe të familjeve të dy personave që dyshohet se e kanë kryer këtë akt me të Miturën nga kjo qytet, atëherë si mund të jetë jetesa për këto familje marrë parasysh rrethonat, por edhe traditën edhe patriarkalizmin e madh që e kemi në Kosovë. Çfarë mund të jetë jetesa për ta? Në fakt, pa dashur të merremi tash me pasojat e kategorive tjera, po fokusi duhet ta vë vetëm gjatë gjithë kohës vetëm te vajza për shkak të rastit që ka ndodhur. Kosova është një vend i vogël, domethënë edhe një element shumë i vogël që ndodh objektit apo edhe identifikohet, sepse është edhe ashtu si mentalitet, shoqëria kosovare është e prirur për të diskutuar edhe për të stigmatizuar pa pasur gjë lema kur ndodh diçka, dhe pasojat janë jashtëzakonisht të mëdha, psikofizike edhe në kuptimin edhe në ndërtimin e të ardhmës së saj, që kjo është jashtëzakonisht me rëndësi, por në anën tjetër kjo tregon që në momentin kur institucionet nuk funksionojnë, do me thënë edhe në momentin kur këto institucionet tregojnë vështirësinë e vetë në trajtimin e këtyre rasteve, atëherë natyrisht që në një formë apo tjetër jepet mundësia e ndëshkimit publik. Do me thënë tash kemi një gamë të gjerë të njerëzve të cilë po ndëshkohen publikisht, po shohim fotografitë e 3 personave gjatë gjithë kohës në rrjete sociale, në media e tjera. Do me thënë në situata të tjera, do me thënë kur shteti ditë të funksionoj edhe ti shfrytëzoj mekanizmat e vetë, atëherë nuk ishte ardhur edhe do me thënë situata në një pamje të tillë, sepse natyrisht edhe ne pavarësisht rastit i cili është izoluar, ne prap kemi pa që jo vetëm në këtë çështje, po edhe në rastet e tjera, ne i kemi shpërfaqur njerëzit të cilët të konsiderohet që e kanë kry krimin. Por kjo mbetet për ta trajtuar në një dimension tjetër, po ajo çfarë duhet të vëhet fokusi është tek vajzat në përgjithësi dhe jo vetëm te kjo vajzë, sepse ne po shohim gjatë gjithë kohës që ekziston një dhunë strukturore e mentalitetit tonë që vajzat jo vetëm që po dëmtohen fizikisht, po thjesht ato po bëhen viktima të situatave të caktuara. Dhe kjo dhunë fatkeqësisht nuk e kemi vetëm brenda ambienteve familjare, e kemi edhe në brenda universiteteve ndryshme, brenda shkollave tona, të cilat pritet që nëpërmjet kurikules, nëpërmjet trajnimeve jo formale, që t'i përgatisin vajzat dhe djemtë për jetën e tyre. Dhe ndërkaq ne po e shohim të kundërtën. Po duhet të ndalem pak të deklarata e nënës së viktimes në të rast, e cila, duke shpjeguar atë çfarë ka ndodhur me mësuesin, tha që janë pajtuar që ta heshtin si rast, me arsyetimin se ai do ta marrë këtë, ndërkohë që ka tërhekur deklaratën prapë është kthyer në mësim ai. Po duhet të ndalem te mentaliteti dhe te familja. Familja në këtë rast si ka mundur të ndikojë ndryshe bler? Familja si institucion jo domosdoshmërisht është burim i harmonisë dhe i sigurisë për individ. Kemi familje ku ndodh çdo ditë dhuna në familje. Kemi familje ku ka incest. Kemi familje ku këto janë raste që ndodhin edhe në Kosovë, nuk përjashtohemi si shoqëri, ndodhin edhe gjithku në botë. Mirë po, do ta ktheja prapë temën te ata që o dashur me reague, aty ka qenë prokuroria, sepse ju pedini shumë mirë folët për kontekstin në të cilin ne sot jetojmë në një shoqëri patriarkale që mundet
këto vlera i kemi të internalizume edhe ne si aktivist, edhe dikush që as pak nuk ka njohuri dhe nuk është i vetëdijshëm se sa i rënd është patriarkaliteti. Me që e përmendë prokurorinë në rastin kur ka ndodhur, kjo ka qenë në një mosh minore prokuroria, me dëshirë se pa dëshirë do duhet të reagonte? Po, pra. Të thotë është ex officio, ndoshta më pajton, më korrigjon edhe flutra këto se pajtohet me mua, mirë po sipas detyrës zyrtare prokurori kur ka dyshim se ka krime, ai duhet ta hetojë rastin edhe nëse prind në një formë e këshillojnë vajzën ta tërheq pa dim. Normal që duhet më u kthy prapë te ky konteksti social që jemi një shoqëri patriarkale, duke marrë parasysh presionin që familja mundet me pas nga rrethi, edhe prapë lidhet me atë se sa kemi arrit me mbrojt identitetin e vajzës. Ndoshta edhe e kanë menduar që një farforme mbulimi marrës do të ishte ose i turpit nëse ajo do të martohej me këtë person. Po prapë duhet me theksu që vetë vendi jonë ka menduar që të krijojë institucione siç janë qendrat për punë sociale, policia, prokuroria e të tjera, në rastet kur shifet se një fëmijë nuk trajtohet si në rast mos jetë përfshirë fare Ministria e Punëve dhe Miqënies Sociale. Qendra për punë sociale, këtë transportor social, këto duhet me u bë këto pyetje institucioneve, kjo nuk është hera e parë që ndodh. Kështu prapë po them, po duhet me përsërit vetë nëse i shihni raportet tona të monitorimeve, keni më pa që ky zinxhir institucioneve, pra policia, qendra për punë sociale, mbrojtësi viktima, prokuroria, gjykata në fund si vendimarrëse, kanë një mungesë shumë të madhe të bashkëpunimit. Do të thotë arsyet mund të jenë të ndryshme, shumica janë pse nuk kanë interes. Do të thotë sepse ne shumica prej neve këtu edhe kemi punuar edhe në shoqëni civile ku nuk i kemi pas ndoshta krejt kushtet mirë, po shpesh kanjëherë kemi dalë në terren, kemi vrapu në përshinë për borë me ndihmu një rasti. Ndërsa një punëtor social ka me mandat dhe me obligim ligjor dhe pitaksave tona me rrogë me na ndihmu neve në rastet kur kemi nevojë për ta. E këtë në praktik nuk po e shohim. Pra duhet me u kthy prapë që kjo nuk duhet me vu fajin te familja, sepse jo familjat nuk mundën të gjitha familjet. Mirë po, çfarë ka mundur të bëjnë ndryshe? Ka mundur të bëjnë ndryshe sikur të ishte një familje privilegjuar, një familje emancipuar, një familje që nuk ka presion nga rrethi, ndoshta e kish përkrah vajzën e vet edhe profesorin e kish pa ditë, ashtu siç ishte dashur. Mirë po, marr parasysh gjithë këtë presion. Namin e zi që i bjen një familjeje, në kështu ta themi në gjuhë popullore, është më e lehtë me e shukat, me e mshef, me shti në RTP, sepse se sa me e qitë në publik edhe me umarë me të. Kjo nuk është dukuri vetëm në Drenas, nuk është dukuri vetëm në atë familje, po është në të gjithë shoqërinë kosovare, sepse nëse nisem edhe veç vetës me ja bo një pyetje, sa herë kemi raportu një krim nëse e kemi pa në rrugë, ose nëse e kemi ndëgju të fqinje, ose të thotë është në kulturën tonë me mendu që dhuna është çështje private dhe se nuk duhet të përzihemi në të. Kështu që janë disa aspekte që ne si shoqëri definitivisht jemi të dështuar dhe që duhet... Duke qenë se flutra është juristit, të dhe fjallën, po duke qenë se jurista atëherë në qoftë se në moshë të mitur e ka kryer këtë marrëdhënie me mësuesin, me arsimtarin e saj, dhe nuk është përdhunuar, nuk ka kryer marrëdhënie. Okej, është përdhunuar, nuk e di unë konstatimet do të përmbahem t'jap sepse mund bëj... Momenti që ki një të mitur dhe një të moshuar është përdhunim, nuk është aty më consent, nuk ka miratim. Krejt më varet se është bërë me vullnet ose pa vullnet ajo. Mundet me qenë vullnetshme në një 16 vjeçar. Ligji nuk ta lejon. Pa vullnetshme, do të duhej prokuroria që të reagonte me të marrë vesh që diçka e tillë ka ndodhur. Do të mos pajtoj asesi me tërheqjet deklaratës së padisës së çfarë do qoftë. Po flas në parim me qenë se nuk jam juriste në fushën e drejtës penale, në parim çdo ku ka arsye që ka vepër penale, prokuroria pavarësisht raportimit është obliguar ex officio apo sipas detyrës zyrtare me ndjekat vepër penale. Në këtë rast, tash detajet ende janë ditura sepse kemi pa raportime të ndryshme. Në këtë rast, po edhe në raste të tjera kemi pa raste kur policia ose edhe prokuroria është mjaftuar me një tërheqje të deklaratës për ta mbyllur rastin, që tregon që s'ka vullnet me ndjek këto raste. Për me keq, ka plot raste kur prokuror, qoftë privatisht ose në përtrajnime tjera, thonë që është shumë vështirë e verifikueshme si vepër penale, që është çështje që nuk është arsyetim që duhet me u pranu. Kështu që çka kemi pa në këtë rast, kemi pa mosvullnetin e prokurisë dhe të policisë, e cila polici kjo e cila derivon një si më e mira në Ballkan, që rastet sidomos kur përfshihen gra ose me buhajgare me raste të tilla, ose me prun situatën që kanë pru viktimin e fundit.
Ndoshta dy çështje që duhet theksuar në këtë rast është pikërisht deklarata e nënës së vajzës, e cila në fakt e jep po këtë deklaratë, sepse konsiderohet që në një familje të tillë tradicionale gratë po ashtu edhe nënat e kanë rolin e papavarshme edhe jashtëzakonisht në pozita të ulta krahasuar me funksionimin e familjes patriarkale që kemi na. Ndërkaq në anën tjetër, themi që edhe koncepti i patriarkalitetit në fakt nuk përfshin vetëm burrat, por përfshin edhe gratë. Shpesh gratë janë ato për shkak të pasojave që mund t'i kenë nga ky mentalitet dhe nga ky presioni që mund ta kenë. Ato shpesh janë të detyruara që t'i shërbejnë në një formë apo tjetër. Ndërkaq në anën tjetër, çështja e ngacmimeve seksuale që duhet theksuar edhe ta vënë fokusin gjatë gjithë kohës është që ngacmimet seksuale shpeshherë si që tha dhe Flutra, do më thënë, shpesher ditë të talën me këtë çështje, sepse pikërisht që nuk është e mjaftueshme, thuhet që nuk është e mjaftueshme vetëm deklarata e vajzave të cilat e raportojnë. Edhe shpesher e kam pa dhe në media tash së fundmi që po diskutohet ky rast, gjatë gjithë kohës, do më thënë, pritet që të ketë një dëshmitar, pritet që të ketë një incizim e tjera. Do më thënë, për ngacmime seksuale nuk është e nevojshme, domosdoshmërisht, që të ketë dëshmitar të tre, sepse s'mund të ketë dëshmitar të tre. Do më thënë, një deklaratë, një vajze e cila e raporton në polici të Kosovës apo në ato mekanizmat e shkollës apo dhe të universitetit është mjaftueshëm. Pastaj janë ato mekanizmat tjerë të policisë, si investigohet, janë psikologët, janë sociologët, të cilët e intervistojnë vajzën. Dhe mendoj që duhet patjetër që të ketë struktura vullnet të jo vetëm të institucione, po thjesht edhe të shkollave, të universitetit në mënyrë të paranormale. Duke u bazuar në deklaratën e nënës së viktimës, unë po parashtroj një pyetje. Si ka mundësi që policit veprojë kështu kur ajo shkon për të denoncuar një dhunues, dhe pastaj si ka mundësi që me njëherë dhunuesi i parë ta merr vesh të lajm dhe të nisin muhabetet për ta tërheqë deklaratën? A ka pas shantazh këtu, sepse po pyes në këtë rast nëse polici ka mundur të përdor shantazh për të arritur qëllimin e vet. Është shumë shtirë të përgjigjem këtë pyetje sepse jemi të folë për një viktimë e cila është përballë me aparatin e shtetit. Dhe nëse aparati i shtetit organizohet me të gjunjëzu, sidomos nëse je viktimë, është jashtëzakonisht e lehtë. Na edhe gjithni, vetëm kur të ndalë policia në rrugë dhe t'i kërkon dokumentat, të krijohet një farë ndjenje që derisa t'i gjejnë dokumentet. E lere me shku para policisë si viktim dhe pastaj mu organizu policia, qoftë edhe një individ nëse është ai, kundër teje është shumë lehtë mu gjënjëzu. Kështu që ashtu tash na po bazohemi krejt në çfarë dim, çfarë është raportuar që duhet të quhen dyshime. E po është diskutimin e mëhershëm. Ligjërisht na do duhet i shpesh kjo tingëllon ndoshta edhe e papranueshme për publikun, sidomos kur ka raste të tilla kaq të ndjeshme, po jemi të fol për një rast ku ka dyshime për krime seksuale dhe edhe të tjera, po jemi të folë edhe për një rast ku mediat përveç që kanë obligim me e mbrojt viktimen, kanë obligim edhe me zbatu prezumimin e pafajësisë të personave të dyshuar. Ata mund t'jenë monstruma, ata mund t'jenë personat më të urryer për momentin në Kosovë. Ligjërisht dhe në bazë të etikës mediat janë të obliguar që t'jenë korrekt edhe ndaj tyre, sepse i vetmi institucion që vendos nëse ata janë apo jo kriminal është gjykata. Dhe deri në atë moment na duhet sot do pak që është e mundur të respektojmë drejtën e prezumimit të pafajësisë. Po flasim për dyshime. Po flasim për dyshime, mirë po edhe shpesh duke e minimizu edhe dyshimin, ka ardhur deri te dënime shumë të ulta për gjyqësorit për ushtrues të dhunës. Dhe si aktiviste, si organizata që i përfaqësojmë interesat e grave, e kemi për mandat ti rrim gati gjyqësorit që nuk do ta bëj këtë gabim edhe në këtë rast, në rast se ka me u dalë të gjitha faktet se ky me të vërtet dhe të gjithë këta persona me të vërtet kanë qenë përfshirë në këtë krim. Dorën zemrën minutat e fundit, informatat janë të shumta dhe janë aq kaotike dhe të komplikuara sa që nuk do të lëshona në to, po dua sepse debati tjetër është edhe për çështjen e abortit që ka kryer kjo vajzë, po dorën zemër abortin nuk e ka kryer në moshë të mitur. Okej, ne mund të themi që tash e morëm vesh, deri më herët kemi menduar që për shkak personalisht kam menduar që ka ndodhur aborti sa ka qenë e mitur, dje u informova që ka ndodhur masi që i ka bërë 18 vjet dhe ligjërisht nuk ka nevojë e vetmja e mirë në këtë rast, do të thotë në këtë abort jo e mirë, por që që s'është shkelje është se s'pas ka pas nevojë për miratimin dhe për përcjelljen e kujdestarit në këtë rast. E keqja tjetër, ligji thot, 3 ditë ka një grua masi që
vjen fol për abortin, i ka dhe 3 ditë në dispozicion me vendos, me fol me psikolog, me u konsultu me disa ekspert, a është ajo e gatshme me të vërtet me kalu në për shtatzani. Unë nuk e di në cilën javë të shtatzanis ka qenë vajza në këtë rast, por pas javës 10, aborti është ilegal. Po ashtu ligji thot se në Kosovë janë vetëm 5 institucione që e kanë të lejuar ta realizojnë abortin, e ato janë spitale. Duhet jenë spitale që i kanë të gjitha pajisjet në rast se vjen deri te komplikimi i jetës së një personi, një gruaje apo gruaje që don të bëjë një abort. Kështu që nëse i shohim gjitha këto ne prap e shohim se është ka ndodhë shkelje ligjore, sot kishin dalë shoqata e obstetrëve që nuk ka qenë shkelje, mirë po kjo është edhe fatkeqësia më e madhe që po tentojnë kolegët ta mbrojnë njëri tjetrin, një ndodhte policia, ka qenë shkelje se unë nuk e di që ky doktor ka klinik, ka spital. Ky e ka një ordinancë që unë, që kam përvojë, duke shku në këto ordinanca, e ka një monitor të rentgenit dhe një ultrasounda që është ajo, ultrazërit dhe një shtrat. Kur që tjetër nuk ka këto. Nuk kanë boca për oksigjen, nuk kanë gjak për transfuzion nëse vjen dejte nevoja, nuk kanë pajisje tjera në rast se një gru mundët me pas vjen dejte koma ose ndonjë komplikim shumë më mirë nëse moj me shtu diçka, ndoshta ajo që ka kërkohet në këto momente është që policia dhe prokuroria ta informoj publikun lidhur me plotësimin ose jo të këtyre kritereve që kërkohen, gjë që do të evitonte spekulimet edhe ndaj personit të dyshuar në këtë rast mjekut. Na nuk kemi këto informacione nëse një çështje që duhet trajtuar këtu megjithatë tek aborti, se prap edhe çështja e abortit është problematike sikurse ngacmimi seksual. Ne nuk kemi informata nëse aborti ka qenë dëshirë e vajzës. Prej një fotografi nuk ka qenë dëshirë, aty shihet ajo lufton ta mbajë. Gjithë procesin në për cilin ka kalu vajza, domethënë kjo tregon që edhe vajza është përdorur dhe është detyruar ta abortojë. Kështu që prapë është abuzim dhe prapë është problematik për të trajtuar. Çdo është domethënë që ginekologa kush do të qoftë, domethënë fillimisht ta shoh rastin sepse vrehet rasti që vajza nuk është me intervistu vajzën. Prandaj bëhet në spitale ku ka psikolog, ku ka psikiatër, ajo ka qenë detyruar të abortojë. Kur një diçka e tillë ndodh në këtë formë, nuk besoj që dikush do të kërkonte spital për ta bërë në mënyrë që të mos identifikohet. Ligji na thot këtë, kushtetuta na thot çfarë dyshohet që ka ndodhur. Po ne po flasim tash ja jemi të dashur me u bë një shoqëri e denjë që i respektojmë ligjet dhe kemi ligje që na organizojnë jetën, apo po flasim që jeta jonë është Hollywood cowboy dhe e jetojmë që çdojmë secili sipas rregullave të veta. Nëse e përzgjedhim këtë dytën, atëherë po, kudo që të shkoni edhe në një rrugë, ndoshta qëllon një asi gruje e moshuar që din ta bëj abortin. Pra në këtë rast, ligji jo nuk e lejon këtë. Kosova nuk do duhet pranohet nuk guxon me performu abort nëse nuk i plotson kushtet. Ligji shumë specifikisht i cek 5 institucione në Kosovë që mund ta bëjnë këtë. Dhe tash për te kësaj ne nuk kemi as çka e diskutojmë, as çka e komentojmë. Deshta më u kthy pak më herët biseduam për çështjen e intervistimit të nënës së viktimës, që është një prej për mu problematikave kryesore në identifikimin e viktimave. Që ka shohim vazhdimisht, jo vetëm në këtë rast, po edhe në rastet e mëhershme. Ndonë se raportimi për fëmijët është përmirësu, nëse e krahasojmë para 5 viteve, sidomos fal reagimit të organizatave jo qeveritare që merren me mbrojtjen e fëmijëve. Që ka ndodhur zakonisht është që gazetarët shkojnë dhe intervistojnë prindrit dhe zakonisht i gjejnë prindrit të cilët nuk janë të vetëdijshëm për efektin që e kanë shoqëri. Dhe në këtë rast, bara e përgjithësisë i takon gazetarit dhe gazetarës me u siguru që m'ia bë me dije prindit se çfarë efekte ka ajo deklaratë në shoqëri. Dhe kemi pas raste në televizione kur emri viktimes është fshehur, fytyra po ashtu është bërë bllur, zoni është ndryshu, po ka dalë nana me emër dhe me mbiemër, që është shumë lehtë e identifikueshme. Edhe në këtë rast, si duket nana e fytyrës është mbulu, po pyetjet ligjore që janë më rëndësi është a ka jap atë deklaratë a ka jap aprovim për atë deklaratë, sepse nuk është shumë e qartë që zonja e din që është duke u xhiru, dhe pastaj a është shpjeguar asaj çfarë efekti ka me pas kjo edhe te vajza vet, po eventualisht edhe në rastin ligjor që pritet tash me ndodhen në gjykata. Sibel, po flasim për prokurorin, po desha të diçka sepse për mu deri në këto momente heshtja e prokurorisë prej momentit kur ka nisë rasti i parë me mësuesin e saj deri në deklaratë krejt e shkurtë e prokurorisë është jo fort në rregull.
Po këtu është edhe shqetësimi jonë, edhe shqetësimi jonë na po e dim mentalitetin se si po funksionon, po e dim pozitën e vajzave dhe grave që e kanë. Po ne po kërkojmë që institucionet janë më të fuqishme edhe të dinë të reagojnë. Domethënë në momentin kur po nuk po reagon apo reagimet e tilla janë kaq sipërfaqësore, tregon qartazi se në cilën çfarë ka ndodhur në esencë. Po ajo çfarë dashta me theksu është tek se si opinioni e pret një lajm të tillë dhe si domethënë që në momentin kur transmetohet një rast, se si pastaj shoqëria patriarkale këtë informat fillon ta relativizojë. Edhe ky është problemi që unë më së shumti domethënë e kam kështu në fokus për shkak se në fillim raportohet rasti ashtu siç është. Po pastaj me kalimin e kohës edhe mediat janë të zhytura në këtë patriarkalitet, fillojnë të investigojnë në disa çështje të cilat shpeshherë jo janë relevante më për publikun. Pastaj i tërë ky opinion i cili është aktiv në rrjetet sociale dhe nga një viktim e cila paraqitet dhe është në fakt, shpërfaqet në një dimension krejtësisht tjetër e që në fakt ajo viktimizohet 3 fish, 4 fish, 5 fish. Prandaj, ajo çfarë është rëndësishme theksohet që ne kemi pasur që rastin edhe me fytyrat publike, domethënë në gratë që janë të angazhuar në sferën publike, e shohim që kur dalin në media edhe trajtojnë një temë shumë specifike, e shohim se çfarë armate e një shoqërie është në atakim të asaj gruaje. Kështu që ne po identifikojmë sakt problematikën që ka mentaliteti patriarkal i shoqërisë tonë, po që janë institucionet më patriarkale, këtë nuk po e presim. Dhe këtë çështje ne po e luftojmë. Se natyrisht ne e dim që familja si institucion i parë social është vështirë të ndryshohet. Domethënë është një proces shumë i gjatë i ndryshimit, se është domethënë agencioni i parë i socializimit. Po presim që institucionet të intervenojnë atëherë ku konsiderohet që familja nuk po e siguron, nuk po e realizon dhe siguron të drejtat e barabarta të vajzave dhe djemve. Në momentin kur ne si institucion në shteti intervenon, qoftë edhe me kurrikulën e arsimit të Kosovës, i paraqet vajzat dhe djemt në mënyrë të barabartë, nuk favorizon autoritetet e djemve dhe burrave të cilët janë i detyrohen në narracione të ndryshme, i detyrojnë ata që ta kenë këtë pushtet, atëherë ne do të ballafaqohemi me këto pasoja. Domethënë, ne si shtet duhet që të gjitha mekanizmat të shikojmë se si duhet ndryshuar këtë mentalitet. Për ndryshe ne do të flasim vetëm për pasoja. Po, ju tha që edhe më herë, vazhdimisht jeni marrë me këto çështje dhe po më intereson nëse prokuroria ka qenë aktive apo si në këtë rast? Po, ne vjetë kemi filluar një monitorim të arkivave në gjykatën themelore në Prishtinë, departamentin e krimeve të rënda, edhe nëse shihni shumica e rasteve të vjedhjeve, grabitjeve, do të thotë jo grabitje të njeriut, po vjedhjeve zakonisht janë shku dhe në fund procedurat. Do të thotë ka ndodhur një dënim, ka ndodhur një diçka. Që si shohim rastet e përdhunimeve, dhunimeve, dhunë familje, shumica prej tyre fillon procedura diku në mes mbetet, nalet dhe vjen poshtë, ose eventualisht i kemi dënime me gjobë që janë qesharake. Pandej prap është fatkeqësi shumë e madhe kjo, dhe prokuroria dhe gjyqësia e kanë kriju nga një njësit të cilët mirën me dhunën në familje dhe forma tjera dhunës, kryesisht që i prekin gratë dhe vajzat. Mirë po, nuk e diun ata çfarë trajnime kanë marrë përveç njoftimin mbi ligjin edhe për këtë aspektin social dhe psikologjik se si duhet të trajtohet një rast i ndjeshëm ku një gruaje i kërkohet me i bë një ekzaminim mjekësor, ku duhet të shkojë në mjekësi ligjore, të flasë për përvojën, të tregojë të gjitha ato që kanë mujtë me ndodhë, edhe do të thotë nuk është e lehtë kjo. Dhe momentin që një pyetje, një hetuesi i bëhet, i parashtrohet në formën e gabuar, ajo automatikisht ka me ndikuar që një grua me u tërheq. Do të thotë në momentin kur një grua, unë vetë kam asistuar rast dhe i kemi përmend kështu edhe në raportet tona hulumtuese kur e kemi raportuar dhunën për dhunimin ndaj një vajze dhe pyetja e parë prej hetuesit policor ka qenë a ke ndiknaci. Do të thotë, të lutem, këto janë tipike kurreshtje të cilat jemi tu i folë edhe tash që vinë shpesh edhe prej mediave dhe prej krejtve, edhe që automatikisht një gruaje, një vajze ja hupin gjithë besimin dhe gjithë kurajon me raportu edhe me kërku llogaritë. Bëhen për shkak se jo jemi shoqëri patriarkale, tash këta prokuror, këta gjyqtar janë pjesë e kësaj shoqërie, këto vlera i kanë. Promovojnë patriarkalizmin? Pa një farë forme po, do të thotë nëse shkoni në polici, prapë, nëse i shikoni raportet tona, gratë që na kanë tregu, prapë sheni që edhe në policia, bojnë që ke boti, sot që të rrihi burri.
Hajtë se ke qelë gojën diçka ke folë, do të tëtë presupozimi që gruja gjithmonë e ka fajin, është shumë i shprehun, do të thotë fajsimi viktimës është mjaft i shprehun tek gjitha institucionet. Gjyqtarët ta bojnë për shembull raste kur një e mitur ka përjetuar tentim dhunim, thonë po ajo kish dalë me pi një kafe me ato, pse bash çka e gjet, do të thotë, pse shkoj me pi kafe, do të thonë një kafe ty ta arsyeton edhe dhunimin, mandej se ti në far forme ja pas ke kriju terrenin. Kështu që është fatkeqësi, nuk jam të folë këto gjana që po ndihemi krenare pse i dim, po është shumë më mirë të flasim dhe të emrojmë dhunues dhe veprat kriminal për ato që janë, se sa të heshtim dhe të mendojmë se ne jemi një shoqëri ku asnjë keqe nuk na ndodh dhe jemi duke shkuar drejt rrugës evropiane lumët na. Të ky stigmatizimi, edhe ne si shoqëri jemi shumë të prirur të stigmatizojmë çfarë të qoftë, pash sot nëpër media sociale se si janë vendosur 3 fotografi të këtyre 3 personave dyshuar për këtë akt, dhe në anën tjetër janë vendosur njerëz të varur në litar, se edhe këta e meritojnë këtë, mandej komentet janë përkeqardhje për atë që e tha Sibeli në fillim. Edhe kjo është një situatë që i vazhdon e keqja të mos ndërpritet askund. Tash, kur mendon për të dyshuarit, janë 2 anë të mia. Është ajo si juriste që shmendoj, mendoj që gjithë ne duhet me respektu parimin e prezumimit të pafajësisë dhe derisa gjykata nuk vendos që ata janë fajtor, ne duhet i trajtojmë si të tillë. Dhe fakti që kanë dalë fotografit në këtë fazë kaq të hershme është problematike për shkak të viktimes, sepse duke identifiku të dyshuarit, është shumë lehtë prapë me u identifiku edhe viktima, sepse në atë rrethin e vogël ku jeton viktima, me siguri ndoshta dhe kanë po bashk, ose është shumë lehtë me identifiku, kështu që na si shoqëri, gjithë ne, sidomos online, kemi kontribu që viktimës më ia shkatërrojë jetën edhe më shumë se sa që është shkatërruar deri më tani. Kështu që edhe nëse qëllimi ka qenë linçimi, çka po di kundër të dyshuarve, rezultati final ka qenë dëmtimi i viktimës. Tash edhe unë e kam anën tjetër që kam filluar ndoshta deri në urrëtie me një për të dyshuarit, për shkak se çka ka ndodhur është e papranueshme, duhet me qenë e papranueshme. Ndoshta më përmend edhe diçka më ndërlidh me punën e gjykatave dhe të prokurorëve. Një prej problemeve në sistemin gjyqësor të shumta që i kemi, është çështja e mos unifikimit të sanksioneve, që i bie shpesh për rastin e njëjtë ki vendime jashtëzakonisht të ndryshme. Kjo për shkak se nuk ekziston databaza, për shkak se edhe pse tingëllon shumë qesharake, gjyqtarët i mbajnë të msheft aktgjykimet prej njëri tjetrit. Për shkak ose mos me tregu papunësinë e tyre, ose me tregu sa që kanë shkruar aktgjykimet. Një lajm i mirë tash është që tash tutje do të publikohen të gjitha aktgjykimet online dhe është punë e neve, organizatave të shoqërisë civile që me monitoru dhe me vazhdu me kallëzu edhe me qitën pa edhe rastet kur gjyqtarët nuk e kryjnë punën që duhet. Duke i denu pak personat cilët ushtrojnë krime seksuale dhe të tjera, sidomos ndaj viktimave gra, ne inkurajojmë ata që të bëjnë vepra të tilla dhe një gjë e tillë është duke ndodhur në Kosovë. Po, do të ndalen pak të protesta sepse nuk dini se do të mund ta quajmë brez të izoluar të një zyrtari policor, sepse sot u atakua gjithë policia. Brenda policisë kishte pankartë sikur kjo rrezik, zone pedofilis, gjëra të tjera dhe u kërkua dhe dorëheqja e drejtorit të policisë. Si ta cilësojmë të? Protesta, në fakt, ka pas një organizim dhe ka pas një mesazh dhe shpeshherë, domethënë, hyn edhe në pjesën e simbolikës edhe të kërkesave specifike që i drejtohen, po jo domosdoshmërisht ata e kanë mundësinë e llogaridhënies, domosdoshmërisht kanë nevojë kujt t'i japin llogari, është një grup jo formal i bashkuar të cilët e shprehin, e shpërfaqin mesazhin e tyre në forma të ndryshme. Tash, në momentin kur një polic ka bërë një akt të tillë, domethënë dashje pa dashje prishet i tërë imazhi i policisë. Dhe këtu sigurisht që përgjegjësi mban edhe drejtori i policisë së Kosovës, mban përgjegjësi të gjitha mekanizmat brenda policisë dhe prandaj kjo shtron nevojën imediate të riorganizimit të mbrëmshëm të policisë së Kosovës, thjesht për të parë më së afërmi edhe për të krijuar edhe teste të herpashershme në procesin e rekrutimit të policëve, sidomos në shkolla, në cilët rekrutojnë edhe i trajnojnë policët
të përfshihet aspekti gjinor, edhe të përfshihen module të caktuara të trajnimeve të policëve dhe të gjobitën, të sankcionohen, domethënë, edhe mendoj që kjo është përgjegjësi jo vetëm e individëve. Ky rast nuk ka të bëjë me individin, sepse kemi të bëjmë me policinë. Domethënë kemi të bëjmë ka dështu në fakt i tërë policia. Prandaj që nuk është edhe hera e parë. Domethënë kur është fjala te rastet e viktimave të dhunës në baza gjinore. Kështu që prandaj nuk abstrahohet përgjegjësia e institucionit të policisë, ashtu që nuk abstrahohet nuk abstrahohet edhe shkolla, sistemi arsimor, DK-ja e Drenasit, domethënë kryetari i komunës, komuna në përgjithësi, madje edhe Ministria e Arsimit. Kjo që sepse kemi të bëjmë me institucionet. Qëllimi i protestës sot, përveç që ka qenë me kërku llogari prej policisë, ka qenë edhe me dëmtu reputacionin e policisë. Të kësaj policie e cila për 20 vjet e ka gëzu një prej besimeve më të mëdha të krejt qytetarëve. Në gjitha anketat, vullnetimet e tjera, policia ka dalë si institucioni më i besuar. Dhe tash po del pas FSK-s, ose konkurojnë cila më e mirë. Dhe tash po del që në fakt nuk është ashtu. Po del që shumë raste nuk janë raportu sepse njerëzit friksohen. Normalisht me dalë kundër policisë duhet me pas një guxim të jashtëzakonshëm. Kështu që sot protesta e ka pas edhe një mesazh tjetër me e tregu fytyrën e vërtetë të policisë, e cila ndikon në dëmtimin e reputacionit, po ky dëmtim i reputacionit të policisë po bëhet më të drejtë. Kështu që YHR-ja, organizata jo qeveritare që e ka organizuar sot protestën dhe organizatat e shoqërisë civile të cilat janë bashkuar meritojnë lëvdat dhe meritojnë mbështetje për protestën që e kanë bërë sot. E përmbledh shumë mirë flutra, po shembull sot e pash një postim ka një mik në Facebook edhe mu dok shumë me përshkruaj këtë situatë kur ndodhin për shembull protesta dhe rastisht lëndohet ndonjë polic, thuhet e keni lënduar institucionin, e keni dëmtuar institucionin. Mirë, po kur një polic e dëmton një individ jashtë një qytetar, atëherë thotë është rast unik, individual, është polici, nuk është institucioni. Kështu që ta kemi parasysh këto që jo jeni të përfaqësuar momenti që jeni në uniformë, jo jeni institucioni. Sikur që unë tash foli me përgjegjësi si përfaqësues e rrjetit grave. Duhet të kem kujdes se ju marr me përfaqësu atë institucion. Jo RTK-n dhe kështu me radhë. Kështu që nuk qëndrojnë këto që jo mos e atakoni institucionin si të tillë, sepse të gjitha faktet po na tregojnë se jo veç ky institucion, por krejt këto institucione rën janë të dështuar me na ofru mbrojtje. Mirë, dhe është një debat tjetër se 2, 3, 4, 5 raste bëhen publike, kanë guxim të shkojnë dhe paraqesin atë çfarë ka ndodhur, mirë, po mund të ketë shumë të tjera që nuk e kanë këtë guxim për t'i bërë hapat e tillë për të denoncuar dhunën dhe mbesin e heshtë dhe kjo vazhdon gjithandaj vendit. Po, këtu është problemi më i madh i ngacmimeve seksuale, sepse shpeshherë kur shihet edhe kur dihet faktikisht se kush e raporton ngacmimin seksual janë ato megjithatë që janë pak më të guximshme, që kanë përkrajet e familjes ose të mësimdhënësit ose të drejtorit shkollës, ose që rrjedh informacioni pa hiri. Ose që rrjedh informacioni, domethënë kështu në mënyrë spontane nga dikush tjetër për çrrim hesapesh të dikujt tjetër. Prandaj organizatat e shoqërisë civile edhe ne gjatë gjithë kohës domethënë inkurajojmë edhe gjatë gjithë kohës që gratë, vajzat të raportojnë dhunën, edhe pse është jashtëzakonisht e vështirë sepse shpeshherë rastet që raportojnë dhunave dhe nuk viktimat e dhunës seksuale janë kryesisht ose janë duke punuar dhe nuk e raportojnë për shkak humbjes së vendit të punës ose për shkak të ndërprerjes së studimeve ose për shkak stigmatizimit, mosbesimit të policisë Kosovës e tjera tjera. Kështu që ky rast ka ndikuar negativisht edhe tek viktimat potenciale që e marrin kurajën për të raportu rastin e tyre. Prandaj protestat e tilla janë jashtëzakonisht të rëndësishme për t'i denoncuar dhe për kërkuar përgjegjësi, llogaridhënie nga institucionet të cilat sepse dëmtojnë jo vetëm një viktimë, por dëmtojnë të gjitha gratë dhe vajzat të cilat duan që të raportojnë dhe që i bie niveli i besueshmërisë ndaj këtyre institucioneve. Dhe jo pak fushata janë bërë për këtë, jo pak institucione janë marrë me këtë çështje. Jemi evropian, kjo është llogaja dhe që përdoret shpesh, por në fakt po ndodh diçka tjetër brenda vendit. Po kjo është, e thash edhe më herët, ne kemi pak tendencën me minimizu problemet edhe me i lanë si çështje private. Do të thotë edhe po shihet edhe sot dhe kemi gjysmën e popullatës që janë kundër që po thonë jo, mos i shtini me një thes këtë policinë, edhe kemi disa që thonë që po institucionet duhen me qenë sa më transparente, më llogaridhënëse, sa më respektuese
të ligjeve dhe të obligimeve që i kanë karshineve si qytetarë. Prap, duhet me përmend që na taksa pagus, ne ju kemi siguru punën krejt këtyne përfaqësuesve të institucioneve dhe këta janë në shërbim tonin, nuk janë të na bo favore. Po, ndoshta edhe kjo ne si rjet, organizatat e grave ku kemi pa shkelje, kemi tentu të jemi zëri qytetarëve dhe ta bëjmë të madhe problemin, ndoshta kjo do duhet të ndodhen nga të gjithë qytetarët dhe ta ngrisim vedijen se përgjegjësia është tek institucionet dhe të kërkojnë përgjegjësi prej tyre. Fushata nuk duhet me u ndal, prap duhet me thonë që secili prej neve duhet të shfrytëzojmë institucionet, kur na shkelen ndonjë e drejtë dhe ti raportojmë tek këto institucione, do të thotë ne nuk jemi të bëu thirrje mos mi besu institucionet dhe me ndal, po jemi të bëu thirrje që performanca e tyre të jetë karshi ligjeve dhe rregulloreve që determinojnë punën e tyre. Po gjithashtu nëse jemi në fund, nëse më lejohet me njoftu që edhe nesër në Drenas ka protest, tashmas ishim duke folë për vazhdën e protestave dhe kushdo që ka vullnet me ardhë dhe për Prishtinës ka organizim nga Pallati i Rinis parkingu, janë 2 autobus që i presin qytetarët dhe shpresoj që kanë me ardhë me u bë zëri i viktimave. Flutra, do më do një shkelje Jo, veç më me thonë që pyetja është çka duhet me ndodhë tash pas këtyre problemeve që i patëm raportim, problemeve ligjore, pres që Komisioni Pavarur për Media dhe Këshilli Mediave të Shkruara të reagojnë, ata kanë fuqi që mënyrë ex officio me bëjmë monitorimin e mediave, nuk janë, s'kom qenë kur për dënimin e mediave dhe nuk duhet me u dënu mediat, po duhet me u angazhu në diskutim të përbashkët, mënyrë që të zbatohen të paktën rregullat minimale, mënyrë që të mbrohen viktimat në të ardhmen. Përndryshe kemi me pas përsëritje të shkeljeve të tilla edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë që ishit sot në Imazh. Faleminderit. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot, marketing e promo. Në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja ime Alinda Sela. Qëndrojmë ne.